Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin më të ri të lajmeve 21 minuta. Deputetët e Partisë Demokratike të Kosovës mëngjesin e sotëm kanë shkuar përpara qeverisë së Kosovës për të parë nëse kryeministri në detyrë Albin Kurti ka dalë në zyrë. Deputetja Ediza Hoxha bashkë me deputetin Arben Mustafa kanë biseduar me një zyrtar të qeverisë duke pyetur se neve na intereson të dimë se a ka ardhur ashtë në objekt ajo. Nuk është sekret shtetëror, deputet ai, deputet ne. Jemi sërish këtu për t'i dhënë një mesazh të qartë deputetit Albin Kurti se fillimisht në këtë zyrë, në këtë ndërtesë është uzurpator, për shkak se në këtë vend nuk mund t'jesh edhe deputet edhe kryeministër. Prandaj çdo ditë, çdo vendim që e merr në këtë ndërtesë është i palegjshëm dhe sigurisht që do trajtohet në organet e drejtësisë kur do që të vjen mundësia për t'i trajtuar këto vendime cilat po vazhdon me i marë pa pas drejt të ushtroj rolin e kryeministrit. Deputetët e kanë vendin në kuvend dhe aty duhet jetë edhe deputeti Kurti për t'i hapur rrugë konstituimit të kuvendit, krijimit të institucioneve dhe kthimit të vendit në normalitet. Kjo situatë është e padurueshme. Shteti nuk mund të mbetet peng i asnjë politikani. Kushtetuta, rregullorja e punës së kuvendit janë të qarta. Nuk mundet askush të vendosë se kur do t'i zbatoj e kur nuk do t'i zbatoj. Në atë ditë kur një politikan vendos se cilën rregull, cilin ligj, cilin nen të kushtetutës do t'a zbatoj e cilin nuk do t'a zbatoj, mund themi lirisht se vendi është në rrezik të madh për shkak se po shet drejt autokracisë. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Bedri Hamza, e ka akuzuar liderin e lëvizjes vetëvendosje, njëherë është kryeministri në detyrë Albin Kurti, se po e mban peng shtetin e Kosovës me mosformimin e institucioneve të reja. Ai nga portoria e kuvendit të Kosovës i bëri thirrje Kurtit që të mundsoj vazhdimin e seancës konstituive të legjislaturës së 11. Lëvizja vetëvendosje, Zoti Kurti, Zoni Haxhiu, Zoti Dehari e kanë kaluar një kufi që nuk është dashur ta kalojnë kurrë. Ata qëllimisht e kanë shkelur afatin kushtetues për konstruimin e kuvendit dhe vendimin e fundit të gjykatës kushtetuese. Jo një afat të vendosur nga PDK-ja, jo nga opozita, por nga Kushtetuta e Republikës Kosovës, të cilën tashmë e kanë suspenduar. Dhe sot nuk kemi më vetëm kriza politike, por edhe kriza kushtetuese dhe institucionale. Sepse përveç që nuk kemi kuvend të konstruar brenda afatit kushtetues, nuk kemi as qeveri me mandat të ri. Pra, institucionet po funksionojnë në një terren të pasigurt, me shkelje kushtetuese, me shkelje të rregullore së kuvendit, ndërsa përgjegjësia politike po shtyhet nga një ditë në tjetrën. Kjo nuk është normale dhe nuk do të lejojmë që të bëhet normale. Shteti nuk është Albin Kurti. Shteti është kushtetuta, janë ligjet, janë institucionet dhe kufit që askush nuk ka të drejtë t'i kalojë. Vakumi institucional është baza e rrezikimit të sigurisë kombëtare, tha deputeti Aleancës Burim Ramadani. Ai kërkoi nga lëvizja vetëvendosje si partia fituese e zgjedhjeve të 7 qershorit që të thërrasë seancën konstituive për të funksionalizuar legjislaturën e 11 dhe formuar institucionet e tjera. Që vakumi institucional është baza e rrezikimit të sigurisë kombëtare. Pse po ikin këta njerëz? Pse e kanë qëllimin e bllokimit të institucioneve përkatësisht shtetit? Qëni, askush nuk po ja konteston fitoren në zgjedhjet e 7 qershorit. E bindja jonë është që ajo do të jetë fitoria e fundit e tyre. Dhe nuk do të përsëritet më. Së dyti, askush po ja konteston që kanë drejt ta zgjedhin kryetarin e kuvendit. Askush nuk po ja konteston që kanë drejt ta bojnë qeveri. Është vetëm një njeri që po konteston këto. Është vetë Zoti Kurti.
Pra ata po kontestojnë realisht rezultatin e zgjedhjeve dhe nuk kanë vullnet me zbatu rezultatin e zgjedhjeve që qytetarët, populli i Kosovës i ka dhënë besim. Kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti tha se beson që LDK-ja është dashur të bashkohet partisë së tij në bashkëqeverisje. Ky koment i tij vjen pas deklarimit të djeshëm të kryetarit të LDK-s Lumir Abdigjiku se nuk do të vazhdojnë negociatat për bashkëqeverisje me Lëvizjen Vetëvendosje. E ndjeka edhe mbrëm qëndrimin e deklaratën publike të mikut tim, kryetarit të LDK-s Lumir Abdigjiku, i cili tha që LDK-ja do të qëndrojë në opozitë. Unë besoj që LDK-ja është dashur të vinë bashkëqeverisje. Unë e përshëndes thirrjen e kryetarit Abdigjiku që edhe partitë e tjera, gjithë përfshirës të jetë presidenti. Pra të mos jenë veç dy subjekte, vetëm Vetëvendosja edhe vetëm LDK-ja, të jenë edhe të tjerët dhe me këtë ide unë mbrëm ju kam shkruar të 3 kryetarëve të partive. I kam shkruar edhe kryetarit të PDK-s Betri Hamza, edhe kryetarit të AK-s Ardian Gjini, edhe kryetarit të LDK-s Lumir Abdigjiku, që sa më parë të takohemi dhe të merremi vesh për presidentin. Na duhet që të takohemi. Një mend të flasim për karakteristikat e figurës presidenciale, por për bezë duhet të fillojmë flasim edhe me emra, sepse po humbim shumë kohë. A më shumë të humbim kohë nëse shkojmë zgjedhje. Deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Armend Zemaj, ka thënë se Kosova ka nevojë për institucione funksionale, teksa i ka bërë thirrje Lëvizjes Vetëvendosje që ta tërheqë seancën konstituive. Pushtetët shkojnë e vijnë, por Kosova është mbi të gjitha mjaft me këto lojra politike. Pushteti fitohet dhe mbahet në mënyrë demokratike përmes rregullave, ligjeve dhe kushtetutës. Askush nuk është mbi institucionet dhe askush nuk ka të drejtë të mbajë peng shtetin, ka shkruar ai në Facebook. Të njëjtën kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku njoftoi se partia e tij ka vendosur të japë votën për kandidat konsensual për president, duke hequr dorë nga përcaktimi paraprakse, çdo marrëveshje me Lëvizjen Vetëvendosje duhet të nënkuptojë që ky post i takojë LDK-s. Deputetja e Aleancës Albana Bytyqi i ka bërë thirrje Lëvizjes Vetëvendosje që të tërheqë seancën konstituive të Kuvendit të Kosovës. Bytyqi në konferencën për media në hallin e Kuvendit tha se pas qëndrimit të LDK-s do të votojnë një president konsensual. Nuk ka asnjë arsye të vonohet formimi i institucioneve të reja. Unë e di që Serbia nuk e njeh kushtetutën, po që edhe pushteti nuk e njeh kushtetutën, nuk e kemi ditë dhe pavarësisht gjithasaj që ne do të bëjmë përpjekje që të thirrim Lëvizjen Vetëvendosje dhe të bëjë konstituimin e Kuvendit. Mbrëmë kemi pa që LDK-ja ka dalë me një konferencë dhe ka thënë që nuk ka asnjë arsye për me vonu konstituimin e Kuvendit, andaj sot i bëjmë thirrje Lëvizjes Vetëvendosje që ta bëjë konstituimin e Kuvendit dhe të vazhdojmë me procedurat tutje. Hulumtuesi i KDI-s Eugen Cakolli tha se Kosova tashmë gjendet në një krizë politike që ka marrë dimension kushtetues me që tashmë është shkelur një afat kushtetues prej 30 ditëve që detyron subjektet politike ta konstituojnë Kuvendin. Cakolli foli edhe për nevojën dhe domosdoshmërinë që subjektet politike t'i drejtohen gjykatës kushtetuese lidhur me shkeljen e këtij afati, pasi që në të kundërtën shkelja e afatit detyrues prej 30 ditësh për konstituimin e Kuvendit ka rrezik të legjitimohet. Bisedën me Cakollin e zhvilloi kolegu Shkëlzen Lakna. Fatkeqësisht tashmë vendi ndodhet në një krizë e cila ka kaluar dimensionet e qenit një krizë apo një mosmarrëveshje me subjekteve politike parlamentare. Tashmë kjo çështje në tërësinë e saj ka marrë dimension kushtetues për shkak se në radhë parë është shkelur një afat i përcaktuar nga ana e gjykatës, i cili është afat detyrues, pra jo vetëm të përdoret si orientim, por ai ka qenë afat detyrues që Kuvendi të konstituohet brenda 30 dite.
Dhe unë besoj që mungesa e qartësisë në radhë parë mbi pasojat e mos respektimit të këtij afati. Dhe së dyti pasojat e mos ushtrimit të së drejtës ekskluzive që ka subjekti që ka dalë i pari në zgjedhjet, në këtë rast lëvizjave vendosje për ta propozuar kryetarin e kuvendit, bën që situata të jetë shumë e komplikuar se sa që ka qenë deri para skadimit të këtij afati. Në njërin anë, pa një verdikt të gjykatës kushtetuese në raport me këto çështje, unë besoj që arritja çfarë do marrëveshje është tejet e vështirë, mirë po nuk duhet ta anashkaluar fakti që tashmë ne ndodhemi në 3 ditët, përkatësisht 2 ditët e fundit nëse nuk e llogarisim ditën e sotme, që është afati të cilin e kanë në dispozicion deputetët e kuvendit për ta dërguar rastin në gjykatë kushtetuese. Pas skadimit të këtij afati 8 ditor, pra nga momenti kur seanca ka skaduar në kuptimin e mos përmbushjes së afatit 30 ditor, më deputetët nuk kanë të drejtë ta dërgojnë të njëjtën në gjykatë, pra në rast se të kalohet ky afat 8 ditor. Në anën tjetër, këto mosmarrëveshje politike tregojnë që zgjedhjet ndonse u përmendën si opsion, në fakt janë përdorur mjeti për të blerë kohë më shumë sa për të prodhuar zgjidhje, sepse fundja zgjidhja është tek arritja e konsensusit dhe kompromisit politik për t'i formuar institucionet. Zgjedhjet mund ta vonojnë ciklin e krijimit të institucioneve, por absolutisht nuk e zëvendësojnë vullnetin politik për arritjen e marrëveshjes. Dhe unë besoj që emëruesi përbashkët i gjitha zhvillimeve është së pari mungesa e besimit politik në mes të palëve dhe së dyti përpjekjet, sidomos në këtë rast nga radhët e lëvizjes vendosje, që të imponoj marrëveshje politike në pamundësi për t'i pasur numrat e nevojshëm për të siguruar zbatimin e saj në praktikë. Dhe normalisht, në tërë këtë situatë, kush humbë më së shumti janë qytetarët e Kosovës, cilët përveç se janë ballafaquar me 4 procese zgjedhore deri më tani, 5 nëse llogarisim edhe ato lokale, rrezikojnë që të përballen edhe me një cikël të ri zgjedhor i cili nuk besoj që do të mund të prodhojë rezultat ndryshe. Sipas gjitha matjeve, rezultatet zgjedhore të zgjedhjeve të 7 qershorit do të jenë në masë të madhe me dallime margjinale në disa pikë të përqindjes, nuk mund të prodhojë një situatë ndryshe sepse në fundit kjo zona gri, pra në njërin anë që njëra prej palëve të jetë në gjendje që t'i formojë vetë institucionet, në këtë rast lëvizja vendosje t'i marrë rreth 70 mandate, 60 apo 70 mandate, apo që opozita të mund të sigurojë numër të mjaftueshëm të votave për t'i formuar vetë institucionet, janë aq të gjëra sa që unë besoj është e pamundur që edhe njëri edhe skenari tjetër të jetë praktikisht i mundshëm në këtë situatë. Në Prishtinë qëndroi në fund të korrikut, por nga zyra e përfaqësuesit special të Bashkimit Evropian për dialogun Prishtinë-Beograd Peter Sorensen nuk u dha ndonjë njoftim nëse në takimin me kryeministrin në detyrë Albin Kurtin ai e përmendi edhe çështjen e personave të zhdukur. Kjo ani se ato ditë autoritetet kosovare njoftuan për gjetjen e mbetjeve mortore në kaludër të Zubin Potokut. Pak ditë pasi krye negociatori i Kosovës Agron Bajrami i dërgoi një letër duke shprehur shqetësime serioze lidhur me zhvillimet e fundit për personat e zhdukur dhe duke i bërë thirrje BE-s të sigurojë që Serbia t'i zbatojë plotësisht angazhimet e saj, emisari i BE-s për Kosovën Peter Sorensen nuk konfirmon as nëse ju përgjigj letrës. Zbulimi i mbetjeve njerëzore në Zubin Potok ka të bëjë para së gjithash me familjet që më në fund mund të marrin një përgjigje pas dekadash pasigurie dhe mosdijeje. Ne ndjekim nga afër procesin e gërmimit dhe arrestimet që lidhen me të. Ua kam bërë të qartë të gjithëve se ritmi duhet të përshpejtohet dhe se informacioni përkatës duhet të ndahet pavonesë. Sorensen pohon se për shkak të peshës humanitare, çështja e personave të zhdukur ka qenë një prioritet që kur e ka marrë detyrën. Ajo nuk është dhe nuk mund të jetë një mjet pazari në dialog. Është një detyrim humanitar dhe unë e vlerësoj atë sipas një kriteri të vetëm, nëse familjet marrin më në fund përgjigje. Fuqia për t'i dhënë ato përgjigje u takon palëve. Ne jemi të gatshëm të lehtësojmë këtë proces. Kësaj, ai rikujtoi obligimet që kanë marrë palët me deklaratën për personat e zhdukur. Deklarata për personat e zhdukur është e qartë. Të dyja palët u zotuan të bashkëpunojnë për identifikimin e vendvarrimeve dhe të shkëmbejnë të gjithë informacionin përkatës, përfshirë materialet e klasifikuara, të nevojshëm për gjetur dhe identifikuar personat që u zhdukën midis viteve 1998 dhe 2000.
Bashkimi Evropian pret që këto zotime të përmbushen plotësisht. Sipas tij, dialogu Beograd-Prishtinë shpesh gjykohet përmes datave, fotografive dhe titujve të lajmeve, por do duhet të ishte ndryshe. Unë e gjykoj atë sipas një kriteri të vetëm, nëse sjell rezultate për njerëzit të cilëve ka për qëllim t'ju shërbej. Ky standard përshkon gjithçka, nga çështja e personave të zhdukur te marrëveshja e Ohrit dhe të vetë ritmi i dialogut. Sipas Sorensenit, të dyja palët e kanë obligim ndërkombëtar zbatimin e marrëveshjes së Ohrit, anise Albin Kurti e Aleksandar Vučići mund të arsyetojnë se nuk i kanë vënë firmat e tyre në këtë ujdi. Këtë diplomati danez e thot shumë qartë. Më lejoni të jemi sakt në një pikë, sepse shpesh keq kuptohet. Marrëveshja e Ohrit e vitit 2023 është ligjërisht e detyrueshme sipas të drejtës ndërkombëtare, me apo pa nënshkrime. Pëlqimi për të bërë palë në një marrëveshje nuk kërkon domosdoshmërisht nënshkrim. Ai mund të shprehet edhe në mënyra të tjera, dhe në këtë rast ashtu edhe ndodhi. Por emisari evropian nuk ka përgjigje pozitive në pyetjen nëse Bashkimi Evropian e ka një afat kohor apo një synim për përmbylljen e procesit të dialogut Kosovë-Serbi. Nuk kam një datë për të njoftuar lidhur me takimin e radhës të kryenegociatorëve. Përgatitjet vazhdojnë dhe unë jam në kontakt të rregullt me të dyja delegacionet për të përcaktuar se kur një takim mund të sjellë rezultate. Gjithashtu nuk do të caktoj një afat kohor për përmbylljen e dialogut ndërsi. Ajo që ka rëndësi është që të dyja palët të zbatojnë atë për cilën tashmë kanë rënë dakord. Përparimi e jo kalendari është kriteri im matës. Ai rikujton se takimi i nivelit të lartë shërben për angazhimin politik në procesin e normalizimit, andaj mungesa e kryeministrit nuk do të çonte përpara procesin e mbajtjes së përgjegjësisë. Këtë e thot derisa pyetet për qëndrimin e Kurtit se një nga kushtet e tij për pjesëmarrje në një takim tjetër të nivelit të lartë është ekstradimi i Milan Radojčićit nga Serbia në Kosovë. Mbajtja e përgjegjësisë për ngjarjet në Banjsk është thelbësore. Thirrja e Bashkimit Evropian ka qenë e qartë dhe e vazhdueshme dhe ne përsërisim atë në çdo komunikim me autoritetet serbe. Presim që Beogradi t'i arrestoj dhe t'i vë përpara drejtësisë autorët e sulmeve të vitit 2023. Kryeministri në detyrë Albin Kurti ka ndarë diplomat për 100 kadetët e rinj të shërbimit korrektues të Kosovës, të cilët të diplomuan sot pas 23 javësh trajnime. Ministrja në detyrë e drejtësisë Donika Gërvalla tha se 100 zyrtarët e rinj pas trajnimeve të marra janë më se të përgatitur për të shërbyer në një fushë ku përgjegjësia e shtetit është e madhe. Drejtori i përgjithshëm i shërbimit korrektues Ismail Dibrani tha se 100 zyrtarët e rinj nga sot janë ata që do të garantojnë sigurinë, rendin dhe disiplinën në institucionet korrektuese. Sot 103 po përmbyllin me sukses përgatitjen e tyre profesionale dhe po ecin me detyrën e re në shërbim të shtetit dhe të qytetarëve të Republikës Kosovës. Të jesh zyrtar korrektues është përgjegjësi e madhe e cila kërkon disiplinë, integritet dhe përkushtim për sigurin, rendin dhe dignitetin e personave të privuar nga liria. Sot është një ditë kur ju po e përmbyllni një etapë të rëndësishme dhe nisni një detyrë, e cila kërkon dhe pret shumë. Ndoshta shumë më tepër që sa që mund ta imagjinojmë ne që jemi jashtë institucionit prej atyre që ushtrojnë. Pas 23 javësh trajnimi profesional në Akademinë e Kosovës për Siguri Publike, unë jam e bindur se ju jeni më se të përgatitur për të shërbyer në një fushë ku përgjegjësia e shtetit është veçanërisht e madhe. Sepse aty ku njeriut i kufizohet liria, aty shteti ka detyrimin, jo vetëm të garantoj rendin dhe sigurin, por edhe të siguroj që ligjit zbatohet drejt dhe digniteti njerëzor të respektohet në çdo rrethon. Por puna juaj do t'jetë shumë më tepër se kaq. Ne kemi një mision më të gjerë. Ne duhet të garantojmë sigurinë, por njëkohësisht të krijojmë mundësi për rehabilitim, reintegrim dhe ndryshim. Sepse për çdo person që hyn në një institucion korrektues, duhet të ekzistojë mundësia që një ditë të kthehet në shoqëri si njeri i dobishëm për shoqërinë dhe i përgjegjshëm. Dhe në këtë proces, roli juaj është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Informacionet më të reja në portalin tonë rtv21.tv. Mirupafshim.